Gjendja e zhvillimit shoqëror në Shqipëri ka hyrë në një paradoks të pastër. Paradoksi, sipas kuptimit filozofëve të Athinës së lashtë, është një deklarim apo një thënie me një vetë kontradikt në kuptim, por që në pamje të parë merret si e vërtetë. Të gjitha deklaratat politike sot në Shqipëri nga leadershipet e dy partive të mëdha janë paradoksale, nuk kanë lidhje me të vërtetën. Kur një shoqëri dhe një shtet hyn në një kohë paradoksale që e kanë krijuar vet, historia nuk i pyet fare. Prandaj ata janë historikisht humbur edhe pse paradoksi duket një gjë normale dhe me përfitim. A është shoqëria shqiptare sot e mbritur në këtë situatë? Unë them se po. Prandaj ne shqiptarët po jetojmë në një kohë paradoksale. Kjo sepse forcat politike që po e drejtojnë apo ato që duan të drejtojnë vendin janë të konsumuara dhe nuk i njohin idet që të çojnë në progres. Qeverit që nuk kanë njohur progresin shoqëror në të gjitha fushat, gjithmonë kanë qenë jo historike. Kur një qeveri që po drejton një shtet i mungojnë idet e progresit dhe nuk mund ta ndryshojë dot gjendjen e prapambetur të shoqërisë që ajo ka marrë përsipër të drejtojë, ajo bie në një gjendje paradoksale. Sepse drejton me paradokse, do me thonë jashtë të vërtetës kohore që i duhet shoqërisë. Dhe bie në këtë gjendje sepse ajo nuk e kupton dot që është bërë pengesë ose regres në lidhje me zhvillimin kombëtar, por i duket sikur po e çon shoqërinë drejt progresit dhe shpesh e beson këtë dhe po shpesh operon me demagogji. Demagogjia në thelb është gënjeshtër propagandistike, por është edhe propagandë për të fshehur padrejtësinë shoqërore. Dhe pikërisht për këto që tham, qeveritarëve të sotëm që drejtojnë Shqipërinë po u duket se kanë fituar qetësinë shoqërore në një kohë që kanë instaluar regresin dhe pazhvillimin shoqëror në Shqipëri. Por gjithsesi sot në Shqipëri ajo që përbën si fakt historik risinë e kësaj kohe është fakti që SPAK ka filluar juridikisht dhe me akuza konkrete luftën antikorrupsion. Shqipëria kaloi si shtet në një abuzim 25 vjeçar me korrupsion shtetëror dhe me shkatrimin e plotë të ekonomisë shqiptare. Si vepër e zezë kjo e qeverive të korruptuara, duke filluar që nga vitin 92 deri në ditët e sotme. Edhe kryeministri Rama sot paradoksalisht po i duket se ai po i jep jetë shoqërisë që po drejton dhe më e keqja është kur ky kryeministër kuptohet se nuk po bën dot gjë në lidhje me progresin shoqëror, por ashtu sikurse tha më lart, është paradoksi ai që e gënjen dhe atij duket sikur po bën mrekullira për shoqërinë shqiptare, sepse është patologjia e pushtetit që ja devion psikikën në këtë sens. Por më e rënda është që paradoksi i kryeministrit që ka bllokuar zhvillimin e Shqipërisë e gjen sigurinë kur përballë tij është një rival të cilin e përbuz 80% e shoqërisë së vet. Ja pikërisht ky është paradoksi i Rama. Edi Rama e di që mbi 80% e popullsisë në Shqipëri e përbuz Tali Berishën dhe prandaj nuk ka vota. Domethënë që Rama është i sigurt se i fiton zgjedhjet sa kohë që e djatha shqiptare do të drejtohet nga Tali Berisha. Dhe pikërisht për këtë fakt, kuptohet që Rama e ka ndihmuar dhe po e ndihmon këtë gjendje. Por tani Tali Berisha është i arrestuar nga gjykata për korrupsion, por Rama e di që në bazë të kushtetutës së Shqipërisë, nëse Saliu do të dënohet me burg, nuk mund të jetë më në politikë. E pra, a e ka shqetësuar kjo kryeministrin Rama? Po, kjo e ka mpirë Ramën dhe ai po i bën të gjitha përpjekjet që të gjejë një mundësi shpëtimi për Berishën, por e ka të kotë. Kurse kuptohet se Ramën po e ndihmon karakteri paradoksal i koshiencës së tij politike. Prandaj edhe aleancën e bashkëpunimit me grupin politik të Saliut, që Rama bëri këto ditë për të shpëtuar Saliun e ndërmori, por ka rënë sa kaq në naivitet fëminor, që në esencë është një paradoks ku mund të shpëtohet Saliu jashtë një procesi gjyqësor. Po SPAK-u që ka arrestuar Berishën do pyes për Ramën, ky është naivitet, zoti Rama. Kjo kohë është një kohë juridike antikorrupsion që do të vijojë, prandaj mbaj mend mirë këtë që SPAK po bën kundër korrupsionit në Shqipëri. Shkruan Spartak Ngjela.